Përshëndetje miq të dashur, mirë se erdhët në lupën e NTV-s. Do të flasim sot për një lajm i cili në fakt nuk është një aktualitet i ditës së sotme, por ka qenë një aktualitet për sa i përket të bujës që ka shkaktuar. Bëhet fjalë për prodhimin e mishit në laborator. Në botë kjo e gjitha si eksperiment ka nisur shumë kohë më parë. Për shembull, në vitin 2013, disa nga specialistët më të mirë të ushqimit në botë gjendeshin pikërisht në një laborator për të parë copën e parë të mishit sintetik. Pjata me biftekun e vogël ishte prova mahnitse se më në fund pra mund të prodhoi edhe mishi në laborator. Paniku i njerëzve është i madh, sigurisht që të gjithë jemi sy e vesh kur bëhet fjalë për prodhimin e mishit në laborator, çfarë po ndodh, edhe pse duhet thënë që bota prej kohësh, ne prej kohësh, konsumojmë ushqime industriale, por kjo është një çështje tjetër. Për të folur për këtë zhvillim të fundit, të cilin edhe sipas organizatës së kombeve të bashkuara, e cila i referohet pikërisht bujqësisë tradicionale, thuhet se harxhon një sasi shumë të madhe toke dhe ujë për të siguruar pikërisht kaloritë e ushqimit për kafshët, krahasuar me përfitimet dhe për sa i përket emetimeve të gazarave të serës, është po aq e keqe sa është dhe djegja e lëndëve fosile. Gjithsesi do të flasim pak për kulturën e të ngrënit, do të flasim pak për tendencën ku po shkon bota dhe çfarë i ofrohet në treg konsumatorëve dhe sigurisht do të flasim pak për linjen më të shëndetshme. Me mua sot në studio nëpërmjet një lidhje Skype Anila Kalleshi, nutricionistja e njohur tashmë. Nila, mirë se erdhe në studion e në lupën e NTV-s. Le ta fusim pak në lup këtë çështje, është debatuar shumë, mishi në laborator, çfarë ndodh? Në fakt, risi, ne shikojmë tash në kohët e fundit që gjërat po fillojnë të vështirësohen për një rrim, le të themi. Kuptohet pretekstet janë rritja e popullsisë, nuk ka më hapësira, nuk ka më vend, është kosto të shojmë bande, ndotja ambienti dhe shumë faktorë të tjerë që kanë çuar në këto, le të themi, prodhimet e çuditshme. Bota ka kohë që punon për këto gjëra dhe fatkeqësisht jemi ne njerëzit ato që po bëhemi kabi eksperimentuese të këtyre eksperimenteve të këtyre njerëzve, natyrisht për të rritur fitimet, natyrisht për të shkaktuar, sepse bërja një mishi sintetik, unë jam ekstremisht kundra le themi, sepse nuk është absolutisht koha në dispozicion e përshtatshme për të parë nëse vërtet ky mish sintetik nuk do të shkaktonte probleme njerëzimit. Unë mendoj që gjithçka sintetike, qoftë edhe vitaminat, mineralet që ne marrim, kur janë të prodhuara sintetikisht, janë të dëmshme dhe nuk janë asfakt të shëndetshme le themi. Pra, në të njëjtën krah janë, domethënë, që prodhimet e produktet e prodhuara në mënyrë sintetike natyrisht duhet të jenë të shëndetshme për njerëzimin. Por le të jemi kohës, në fakt edhe për njerëzit e konuar, ne dikur thonim që nuk janë një lloj si fëmijët e tjerë që fundin, por duke pasur parasysh që këtu kemi diçka tjetër, pra vërtet një fëmijë mund të bëhet in vitro, por ushqehet dhe rritet brenda në një hapësirë krejtësisht natyrale dhe çdo gjë është natyrale, pra është e njëjtë, është gjithçka si ushqehet, si rritet fëmia, qarkullimi i gjakut i nënës, pra është në mënyrë natyrale le të themi. Tek produktet ushqimore, unë jam skeptike dhe mendoj dhe besoj që kjo gjë nuk do të ishte në të mirë të shëndetit, të njerëzimit. Por faktet janë fakte, njerëzit edhe pse ka vite të tëra që këshillojnë të konsumojnë sa më pak mish, sa më pak produkte me origjinë sezore, qoftë për është krijuar edhe shumë panik me sëmundjet e patologjisë kronike që ndodhin me konsumimin e tepërt të mishit, sepse edhe mishi që rinë ofrohet në këto momente, përveç sintetikut që ju po shfaqni në ekran, edhe mishi që na ofrohet në pjesë më të madhe është mish i pajisur me hormone të rritjes. Pra askush nga blegtorët nuk pret që mishi i viçit që është 6 muajsh, të presin edhe një 6 muaj të tjerë apo një vit tjetër të shesin dhe të shesin për shumë pa kilogram. Pra do kujt një intereson që mishin e viçit të shesin nga 60 kilogram të shesin 120-130 kilogram, se zhvitimi është ekstrem shumë i madh. Po kështu ju i keni parasysh gjërat e detit. Gjashtë vitit janë dhe si më kështu në muajt e fundit të
të vitit të ri, ato fryrën dhe bëjnë ekstremisht shumë të mdhej, dhe kjo ndodhë brënda e kohë shumë të shkurëtër. Vite për parë në Francë, u bëjnë një testim, në themi, ku pa që një pjesë e madhe e djemve, kishin prirje të ndryshme seksuale. Dhe kjo, në studimin që u bë, u pa që djemë kishin hormon estrogeni me shumicën të përnatyre. Kjo u bë pjesë e studimit, ku pa që pulat, dhështë e vejgjër të pulave, që zojshë 2-3 ditorë, fryheshin me hormone estrogeni dhe rriteshin. Dhe ne, ditologët që shpeshtemi, konsumoni mishën e barsë, së shumë i mirë krasuar mishën e kush, por në fakt, edhe këta duke preferuar konsumimit të mishët e barë, si të shëndetshëm, morën në hormonë estrogeni me shumicë. Pra, ne jetëm në një botë shumë të egrë, në një botë ku prodhit në presim, sot është mishi, nëse mund tjetë buka, pas nëse mund tjetë uj i pishëm, edhe mund tjetë shumë produkte dhe të pratë, dhe lidhen drejt për drejt me shëndetin tonë. Kështu që unë personalisht... Skeptike, disi. Në fakt, unë i referohem pak edhe një raportit në lidhje me mishin, që ju e keni nxjerë në faqen tuaj zyrtare, dhe thuaj, mishi prodhuar në laborator etiketohet me shumë emrat të tjerë, si mishi kultivuar, mishin vitro, mish sintetik, dhe prodhuat nga qelizat muskulore që rriten në serume me lëndë ushqyese që i shëndrojnë ato në muskuj të ngjashëm me fibrat. Nuk e dim nëse do të thot që... Ky është përshkrimi që bënë vetë organizatë dhe botërore e ushqimit, por ne edhim tashmë, tani vonë ishte një studim për sheqerat artificiale dhe sorbitoli, një të sheqerat artificiale i cili përdorit gjerësisht në pijet me gaz, në qimçakiza që ne konsumojmë në çdo cilës më tematikisht, tashmë ka dalë i vërtetuar katërtypërisht si kancerogjen, që të thotë që unë jam e bindur që brënda i koshën të shkurëtër, dojtuhet një rëzimi që au në fali, sepse ishte për një gabim, dhe ne nuk arritë të paun të më ndoshtë akon me aftuashëm për të përtituar që ky mish, ky produkt, është produkt sintetik, dhe natërisht nuk do t'ishte një loj, si që është një produkt natural, zbimor, organik, pa hormone, ishtë ndeqëm. Ne këtë për një mënërë të ushqyrit të shëndeqme, duhet të japim vlerësimet për ushqyre korekte. Por, nëse flasim për popullësin, edhim tashme që popullësia jo të gjithë kanë mundësit që të ushqyrit në ushqyme organike. Pjesa maj madhe e supermarketeve që ose të atyri që i trektojnë ndoshta me fëmime relativisht të larta, kam produkte të ofrojnë shumë aromatizues, njërues, konservant, sheqerna të shtuar, produkte të cilat janë të dëmshme për njerëzit. Pa, dhe të të tregjet tona, ndoshta aty ku ne shkojmë të marrim produkte, le të themi dëmore, me perimet, sevantet, frutat, dhe çmimet janë në kokë, por produkti nuk është i presës, nuk është natural, nuk është organik, nuk është bio. Sigur, do të kalojmë edhe në fund me sugjerimet, se çfarë na sugjeron edhe cila është rruga e durë, ndoshta klasike, që nuk duhet vdeskur. Më intrigoj edhe një fakt ku thoshte, në fakt duke përdorur bujqësinë qelizore, s'ka asnjë arsye pse shkencëtarët të mos kultivojnë mishin artificial, me tipare nga një kombinim i kafshëve thuhet, ose të prodhojnë një mish në laborator, me yndyrnat apo vitaminat më të shëndetshme. Ishte një argument tjetër shkencor, do me thënë, që nuk është ndonjë problem të prodhohet ky mish. A është një industri, a është një biznes i mirë fillt, që do t'uli kostot ndoshta të prodhimit të mishit në mënyrë natyrore, apo kemi të bëjmë me një zhvillim të jashtëzakonshëm që po sjell në treg një mënyrë të re të të sjellurit të produkteve ushqimore? Kjo ndoshta do testohet në kom, pa diskutim. Po personalisht nuk besoj që është një zhvillim i jashtëzakonshëm, unë besoj që është thjesht çështje përfitimesh maksimale. Mendoj dhe besoj që ne duhet t'ja lëmë kohës për të përzetuar nëse vërtet kjo gjë duhet jetë e shëndetshme apo jo, por se që shikoni edhe në pjatat që ju përtervini në video, kuptohet, ne si dietolog përpiqemi që t'ishtë mangë sa më shumë. Unë aderoj në Aleancën Globale të Lifestyle Medicine, me qëndër në
Harvard, dhe orientimi është drejt një jete, një ushqyerje me bazë vegetariane, le të themi, duke klasifikuar mishin si një ndër produktet i cili mund të shtojë shumë dëme në organizëm dhe në shëndetin tonë. Dhe kjo ndohë për shkak të ndryshimeve të ngopur për aq pak, por ne duhet të kemi parasysh që aminoacidet që na ofron mishi në fakt janë të jashtëzakonshme dhe nuk e di se sa do të jenë shkencëtarët e Zotit që të arrijnë të ta kompletojnë mishin e themi me të gjitha vlerat kushtyese që ka. Diçka që e ka penalizuar mishin e themi. Vite përpara, sasia e konsumimit të mishit ishte shumë e vogël. E themi 1 kg në javë, ndërsa sot praktikisht ka përgjithë që mund të konsumojnë me tratë, mund të konsumojnë edhe 1 kg në ditë. Dhe kjo sasi e tepër, duke rritur vlerën e masës gjirore që ne konsumojmë, kjo është dëmi ndoshta që i sjell organizmi. Për këtë penalizohet mishi. Duke parë industrialistët, duke parë që njerëzit janë të orientuar drejt konsumimit të mishit, besoj që kanë gjetur këtë zgjidhje, thjesht për përfitime maksimale dhe jo për gjëra të tjera. Duke qëndruar në këtë temë, citoj pak një ndër ekipin, një ndër studiuesit ku thotë Mary Gibson, studiuese nga Universiteti Shtetëror i Karolinës së Veriut, e angazhuar pikërisht në prodhimin e mishit të kultivuar, mendon se mishrat e kultivuar mund të jenë më të shijshme se mishit tradicional. Megjithatë ajo shton se për momentin prioriteti ynë është të prodhojmë proteina ushqyese në një shkallë të madhe dhe pastaj të punojmë më shumë mbi përbërësit e shijes. Gjithsesi, u ndala tek ky zhvillim i fundit, por doja në fund të ndaleshim pak tek linja klasike, cilat janë konsumet më të mira që ne duhet të referohemi gjithmonë, cila është baza, Anila? Duhet të shtojë diçka. Po. Ne shumë shpesh kemi parë pi energjike të cilat sponsorizohen nga imazhe shumë të ikur. Para pak kohësh isha në Londër dhe shikoj në derën e një restoranti me shumë emër, shikoj një figurë, një personazh shumë të njohur, i cili ishte imazhi i këtyre ushqimeve. Dhe ishte futbollisti kampionat botror Messi. A mendon ju që Messi mund të konsumoj fast food, pije me gras, birra, mund të konsumoj ushqime të pashëndetshme? Absolutisht jo, sepse nuk do kishte kurrë atë performancë. Atë lim fizike që ka, patjetër. Bravo. Kështu që në shumicën e rasteve, e referohem këtu studimi që sa më përmendët, shumë studime janë edhe të sponsorizuara. Do me thënë, produkte që nuk janë të shëndetshme, sponsorizohen revista shkencore, sponsorizohen personazhe të ndryshëm, mjek të njohur. Unë madje disa herë vetë personalisht e kam gjetur veten time në shumë sajte ku gjithashtu reklamoja produkte për të shitur, produkte që mund të kurojnë nëse mund të ndikojnë në shëndetin tonë. Kështu që jo gjithmonë ne duhet të besojmë në atë çfarë ne na servirat. Ajo çfarë është e rëndësishme është që ne duhet të orientohemi drejt një jete shëndetshme. Çfarë do të thotë një jete shëndetshme në fakt? Mua shumë shpesh më pyesin, ku blen ti ushqime? Thonë që blen në treg si gjithë të tjerët. Nuk është se ka ndonjë diferencim të madh. Madje në një moment kisha me një debat me tip shoq, kërkonte të blinte macin e hormoneve. Dhe i thash mos e bëj këtë gjë sepse do jetë zhgënjëse, do hash marrë gjë. Mi do të bëhesh shumë keq, me një sy shumë të keq nga tregtari, dhe nuk do ke shans pasaj të blesh diçka tek ai tregtar, sepse ai në fund fare ka biznes. Do përfundoj nuk do, Mila, do përfundonte nuk do hante asgjë, kam përshtypjen. Dhe pas kësaj, do të thotë ti do bëhesh aq i fiksuar sa që në fund fare do arrish të kuptosh çfarë po ndodh në jetën tonë. Ne të gjithë jemi të ekspozuar për para kësaj, le themi, shtirje të njerëzimit, apo këtë i të përënë. Është një luftë e madhe globale, e cila ka shtyrë shumë personat që kanë fuqin potencialin për të ndërtuar dhe për të krijuar një jetë jo të favorshme për njerëzimin,
duke bërë këto manipulime dhe temi në ushqime, në lëngje, në fruta dhe në çdo gjë. Jemi të ekspozuar në ajrin e ndotur, ne shikojmë shumë shpesh ajrin që ndotet pa ndonjë arsye. Në produktet të shumta industriale. Pikërisht, viruset dhe gjithë gjërat. Shtëpitë farmaceutike janë vendet ku luhet një lojë shumë e rrezikshme. Dhe natyrisht, një person që shpik një produkt kundër gripit, fillimisht do krijoj diçka që personit të sëmuret. Ose në rastin e sëmundjeve, ne dimë që tashmë të sëmuret me kancer kanë kosto të jashtëzakonshme. Dhe pse jo mos të shpiken ushqime që këta persona të sëmuren dhe kostot e tyre të jenë gjithmonë më shumë të rritura. Unë besoj, nuk janë teori konspirative për mua, por unë besoj që ka shumë njerëz që po hedhin grush të fortë kundra njëjtë të shëndetshme. Nila, që është e sigur që industria e ushqimit shkon më tepër në rrugën e përfitimit të saj, se sa në rrugën e qasjes së jetës së konsumatorit, kjo dihet tashmë, çdo gjë është bërë biznes. Është bërë çdo gjë biznes. Prandaj është e rëndësishme të dëgjojmë ekspertët dhe të kuptojmë në gjithë tëmorinë e konspiracionit, por jo vetëm, sepse ka edhe fakte dhe ulumtime dhe investigime që nxjerrin pikërisht shumë kompani të prodhimit të ushqimeve që kanë qenë jashtë standardeve, por që kanë bërë biznes dhe kanë fituar shifra maramëndëse, apo dhe kompani farmaceutike patjetër. Është ndoshta koha të dëgjojmë ekspertët dhe pse jo, domethënë dhe media të japi të gjitha faktet në mënyrë që njerëzit kanë mundësi të marrin një informacion të dobishëm. Cila është baza që ne duhet gjithmonë të referohemi? Edhe pse ndoshta mbas 10 vitesh në treg do të kemi ndoshta pse jo mish sintetik apo edhe produkte të tjera nga qelizat, ashtu siç po flitet. Do të shëtë diska, për pare se kosh më shpër një intervjist, po flitë e që fëmijëve të peqe tani në kopshte dhe në qerte, do t'i jelë për shme ushqime nga insekte. Pra proteina që do mërë e për fëmijë, ku do ishte në kopshte të nësë, por në kopshte të Amerikë, nuk do t'ishte nga mishi, por do t'ishte nga insekte. Edhe këtu, natyrisht, isha ekstrem kurdër, sepse insektet janë bartës të njësër virusesh, bakteresh dhe probleme shëndetësore, që gjithë të isha ekstrem kundër. I rikëthem pyetjes që ka bërë dy herë, në përënërën se si ne duhet të ushqemi shëndetëshëm. Ushqyre shëndetëshme, tani edhe këtu handalë disa rethemi të ori, dikush thotë duhet të konsumojmë vetëm një herë në ditë, dikush konsumojmë. Unë për referojmë në studime që kam bërë në Harvard dhe Liverpool, ku referojmë 5 vate, natyrisht vatet nuk duhet të jenë të boshme si që kujtën gjithmonë, por vatet duhet të jetë më i ngarkuar në momentin kër ne kemi aktivitet, me themi fizik, ose mendor më të fort, duhet të jetë i përkuar ushqimi aty në mënyrë që të ketë mundësi për të tretu dhe metabolizuar nga organizmi, dhe gjithashtu të jetë shumë i lehtë në momentet kur ka fundi ditës. Pra në darkë duhet jetë pak më i lehtë, edhe në mëngjesi ku ne jemi në lëvizje, jemi në aktivitet, jemi gjithë kohës të zënë në punë, në këtë mëngjes duhet ishte mëngjesit si më i ngarkuar. Duke pasur parasysh makronutrientët dhe mikronutrientët, pra karbohidratet, ndyrnat dhe proteinat që duhen marrë në sasira të reguluara dhe të kontroluara, dhe burimi i tyre është shumë i rëndësishëm. Pra, kur ne marrim karbohidrate, nuk do të thotë që ne marrim sheqerna të përpunuar, të marrim ëmbëlsira, të marrim ushqime të cilat fast food, të cilat ofrojnë karbohidrate të dëmshme për organizmin, por të marrim rikra integrale dhe themi, protein nga qumshti nga vimeti. Tashmë të të themi në fakt. Kur flasim për mishkon, blenë djathë, djatën e gjenë të përpunuar shumë me plurat të ndryshëm që të së të temë, por nëse një arim të, se të akoma në Shqipëri ka vënde, për ne mund të marim produktet të shëndeshme. Dhe nëse arim të gjenë të produktet, pra në vetemi në blektor
që janë të ndershëm në profesionin e tyre, mund të marrim qumësht të freskët, mund të marrim djatë të freskët, mund të marrim gjizë të freskët, që dhe, le të themi, burim shumë mirë i proteinave, por gjithashtu edhe i kalciumit, vitaminës D, vezet e fshatit do të ishin përsëri shumë të mira, pra se janë vezet e kularive të cilat ushqen si ushqen, edhe një mëngjes i shëndetshëm pra me këto mundi një smoothie shumë i mirë që i bazuar edhe me fare të ndryshme me fruta të thata përsëri do të ishte shumë mirë. Ndrejka që mund të ishte një sallatë e bollshme e kombinuar me mishin, me peshkun, me perimet e ndryshme, me makaronet integrale ose orizin integral, duke shkuar pak më lehtë në darkë me një supë të thjeshtë. Duke mos harruar dhe konsumimin e 2 deri në 3 frutave në ditë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme për të marrë vitaminat e duhura, bazën e ditës. Në fakt, në fund të gjithë kësaje, dolem po prap, ju jeni tek ajo që është e rëndësishme, jeni tek toka, prodhimi nga toka, mineralet e tokës, jo sintetike dhe jo të laboratorit, dhe mundësisht sa më shumë produkte të freskëta, apo jo? Shumë e saktë. Pra njeriu pranë natyrës. Le të shpresojmë të mbetemi sa më gjatë pranë natyrës, ashtu si Zoti e ka krijuar njeriu dhe i ka dhënë gjithë të begati që t'i shërbej në favor të organizmit të ti dhe të shëndetit të ti. Lea, unë të falenderoj shumë që ndave me ne, jo vetëm disa element studimesh të fundit përsa i përket fushës që ti e zotron, por me gjitha dhe që folëm pak për këtë, është quajtur risi, por ka ngjallë shumë pikpyetje dhe mbi gjitha frikë, sepse është tema të cilat prekin ushqimin, prekin shëndetin tonë dhe janë shumë të rëndësishme të diskutojnë me ekspertët e duhur. Kështu edhe orientojmë më mirë. Do me thëmë, kishte dyshime në mishin organik dhe kur cilësosh, me gjitha të ka shumë vite që përmohet shumë mishi, një produkt i cili sjedh pasaj në organizëm. Imaginoni atë sintetikun çfarë mund të ndodhë. Çfarë mund të ndodhë, pikërisht i modifikuar gjenetikisht. Në fakt, do donim të ishim pra natyrës dhe ne. I sensi ishte të jepnim një mesazh të mirë, unë të falenderoj shumë, të uroj suksese në punën tënde dhe pse jo, është një hapësirë për ty gjithmonë kur kemi temat të cilat prekin shëndetin në përmjet ngrënjes. Faleminderit, Anila. Kënaqësi. Ishim Anila Kalleshin, nutricionistën e njohur në Shqipëri, e cila shpesh ndan mendimet e saj prej specialisti për sa i përket mënyrës së të ushqyerit. Lupës së NTV si erdhi fundit folëm për mishin sintetik. Jemi në një botë të çmendur miq ku pothuajse çdo gjë po prodhohet në laborator, edhe ne po prodhohemi në mënyrë teknologjike. Se ku do të shkojë kjo çmenduri nuk e dim, por një gjë është e sigurt, gjithmonë rikthehemi pranë natyrës. Sot folëm pikërisht për produktet të bëra në tokë, produktet të marra me diellin e duhur, me diellin që Zoti ka krijuar dhe mbi të gjitha me kriprat që gjenden në tokën. Aty ku rritet bima, pra. Lupës NTV si erdhi fundi, duke shpresuar që ju kemi dhënë një informacion të mirë me një dietë ushqimore që Zonja Kalleshi e përsëriti disa herë dhe e trajtoi në mënyrën e duhur. Unë ju lë takimin radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.